Ka pasur reagime nga ndërkombëtarët për sa i përket situatës së krijuar në veri të Kosovës ditën e djeshme, por gjithashtu edhe kryeministri Kurti sot ka folur me sa duket. Ai beson ende se nuk ka bërë asgjë tjetër vetëm se ka zbatuar ligjin. Nuk e di, ishte e nxituar le të themi futja e kryetarëve në ambientet e komunës ditën e djeshme, duhet pritej më gjatë. Si e komentoni këtë ngjarje? Ne vetë gjithë jemi të interesuar që Kosova të shtrijë suverenitetin e saj në gjithë territorin e saj. Pa dyshim që çdo dashamir i paqes, sigurisë, demokracisë dëshiron që të kemi suverenitetin e Republikës Kosovës në gjithë territorin e saj, e cila administrohet ndërkombëtarisht. Por në fakt zhvillimet e fundit politike të qeverisë Kosovës kanë qenë të nxituara, madje si rezultat i kësaj kemi pasur reagime serioze, të cilat mund të themi se kanë cënuar sigurinë e Kosovës. Siguria e Kosovës nuk cënohet vetëm me tytën e armës, por ajo cënohet edhe me tjera. Për shembull, deklarata e kryeministrit të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, përkatësisht sekretarit të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, i cili tha se do të ketë pasoja Republika e Kosovës për këto veprime në marrëdhëniet me SBA, do të rishqyrtojmë marrëdhëniet tona. Për drejt, do të thotë drejt për drejt se ne me sigurisë kombëtare, sepse neve jemi të vetëdijshëm që është pikërisht SBA ajo e cila është garantuese e sigurisë dhe paqes që vetëm Kosovë dhe rajon. Kur kemi një deklaratë të tillë nga personi më i fuqishëm në glob, atëherë mund të themi se vërtet veprimet tona kanë cënuar sigurinë kombëtare. Përpos kësaj, neve kemi edhe veprime të tjera të cilat kanë cënuar sigurinë kombëtare. Është fjala për veprimet të cilat, si që keni parë, tani më janë edhe publike, ku do të thotë qeveria e Kosovës duke tentuar që të organizojë aktivitetin e mbajtjes do të thotë nëse si të quajmë ashtu inaugurimit të kryetarëve të komunës apo betimit të tyre, shkaktoi edhe një situatë e cila më pas u shoqërua me aktivitete të dhënshme, siç e kemi parë dhe dje.